Unë prita që ministri joni jashtëm të dënonte sulmin organizuar nga Republika e Serbisë mbi institucionet e sigurisë së Kosovës, pra nuk kemi të bëjmë thjesht me një grup kriminal, siç ministri joni jashtëm e cilcoi, por kemi me një sulm të organizuar nga dhe sponsorizuar të mbështetur nga Republika e Serbisë mbi institucionet e Kosovës, sikundër prita të na sqaronte nëse është koordinuar me institucionet e Kosovës sa i takon deklaratave skandaloze të kryeministrit për tërheqjet policisë Kosovës nga veriu dhe marrjen kontroll të territorit nga forcat e KFOR-it. Grupi ynë parlamentar ka propozuar një rezolut që kuvendi i Shqipërisë do duhet ta miratoj një orë e më parë, se çfarë masash është duke marrë ministria jon e jashme në drejtim të nëzitjes së një jetimi ndërkomtar dhe mbajtjes përgjegjse të Serbisë ndaj sulmit të 24 shtatorit. Me keqardhje dhe vërejtja që ministri jon i jashtëm, edhe pse i ri në detyrë, lexoi statuset që ka bërë gjatë këtyre 72 orëve kryeministri, pa shprehur një qëndrim